Mirëseri edhe tek tregimi i ditës. 2 vjet burg për Fredi Belerin, kjo ka qenë lajmi sot. Ka pas një pritje të gjatë për para dyreve të gjukatës, shumë kush mendonte që nuk do të kishte një vendim edhe sot. Madje pati një debat në redaksinë e Dritares, ndërsa operatori na shkroi u tërhoqën për vendimin, dhe këtu erdhi lajmi sikur u tërhoqën nuk do të jenë dhe sot. Dhe filluam me një rjasje të rriqen, ja drejtësia shqiptare, ja si u friksuan, i kërcënuan me ngjarjen që ndodhi me gjykatën e Rena Gjoka, e tjera, derisa u sqarua nuk janë tërhequr nga vendimi, por janë tërhequr për vendimin. Një nga dhe një për na ngatroi të gjithën, u tërhoqën për të marrë vendimin anëtarët e gjykatës. Gjithsesi, zgjati shumë, ndërsa padurimi, nervozizmi, por rritej për para dyerve të gjykatës së spakut, janë prerëprakisht në të njëjtin vend. Më në fund, kasetarët vrapuan, se cili përball kamerave të medias vetë, këtu ishin gazetar shqiptarë dhe grek gjithashtu, për të dhënë lajmin 2 vjet për Fredi Belerin. Ka lajme që të gëzojnë, ka lajme që të mërzisin, ka lajme që të trishtojnë, ka lajme që të lënë indiferent. Çfarë lajmi është ky për Fredi Belerin? Është një lajm që nuk më lë indiferent, pas një dyshim. Por nuk mund të them më gëzon, se unë nuk kam pse gëzohem kur një njeri shkon në burg, por më tepër një njeri, një kryetar i votuar praktikisht një krajine të rëndësishme siç është Imara, e një bashkie të rëndësishme siç është Imara, duke kthyer më pas në një luftë politike gjithë historinë. Ndërsa ai u përgjua dhe u provua që kishte paguar për të marrë vota. Nuk më lë indiferent sepse e di çfarë ndodh mbas kësaj. Edhe pse duhet të pranoj diçka. Si një gazetare që kam vite që i kushtohem lajmeve për Imarën, sa herë tani për turizmin edhe më shumë kënaqësi, po dikur për problemet që paraqiste zona. Për problemet të shpikura, të krijuara, të transformuara, të transportuara nga Athina kryesisht. Në moment që Athina donte të krijonte një zonë të nxehtë, e kishte gati aty. Dhe e përçonte problemin. Problemet nuk kanë qenë të brëndshme në Imar, kanë qenë të jashtme. Të brëndshme kanë qenë përsa ko njerëzit nuk donin problemet ekonomike, problemet e njerëzve që ju duhet pensioni Athinës. Dhe për pensionin njeri ju i bënd të gjitha. Është pensioni i ditëve të pleqëris. I një jetë të shkuar dëmë për një pjesë njerëzish, kur vjen mosha e pleqërisë dhe nuk t'japin as pension, kur nuk e ketë qartë as a e ketë tënde në ato tokën, çfarë të bësh? Të refuzosh pensionin e Athinës? Pensionin grek? Jo. Dhe ata e kanë marrë. Dhe e kanë mbrojtur. Dhe e kanë dashur Greqin. Dhe kanë thënë jam grek mbas i kanë marrë paratë dhe vëmendjen e Greqisë. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Sikundër duhet të pranojmë që ka pasur njerëz, dhe unë saroj njërin prej tyre, kam intervistuar dikur në Top Channel, që e ka refuzuar pensionin e Greqisë. Dhe e di çfarë ndodhi me atë njeri? Nuk është se i vente kamera televizion shqiptare për t'i thënë bravo, por kundrazi. E trajtuan si të çmendur. Edhe fëmijët e tij i krijuan probleme dhe ai nuk jeton më nimar. Nuk dua të flas shumë tani për jetën familjare të tij se nuk e kam të qartë, po di që atë njeri e kanë trajtuar si të çmendur tjerat. Të mos pranosh ti pensionin e Athinës, nuk e pranoj, thoshte se jam shqiptar dhe dua pensionin e shtetit shqiptar. E kjo është pyetja. Kjo është pyetja që duhet të bëjmë pavarësisht se në raste të tilla si ky sotshmi gjithë vëmendja shkon te Athina zyrtare, te Micotaqi, si tek Berisha dhe tek Beleri. Por në momente të tilla unë dua të ngre zërin dhe të flas për ata njerëz që kanë refuzuar pensionin e Athinës. E ç'i gjeti ata? Ose sa të tjerë që se kanë marrë dot pensionin e Athinës, që jetojnë në fshatra si kullësi, ku kam qenë para ca kohësh që një makinë s'kishte për të shkuar, e ishin të ngujuar në shtëpi se nuk zbristin dot në qeparos, zbristin në këmbë ata që mundeshin. Po kush nuk kishte këmbë? E çfarë bëhej për kusin? Një fshat shqiptare, çfarë fshati shqiptar? Asgjë. As donte të dinte njëri. E nuk e haroj një grua atje që më tha, "Moj vajza, unë do votoj për çdo qof, vetëm jo për këtë që nuk më ka bërë rrugën. Për këtë që nuk më sjell një makinë, për këtë që s'e kam mendjen ajo toja vdesun." Ky është problemi. Te këta njerëzit që nuk e pati kush vëmendjen. Vëmendja e shtetit shqiptar edhe medjave shqiptare edhe
e të pasurve shqiptar, padyshim ka qenë tek Himara, një vend i rëndësishëm për turizmin, tek tokat e Himarës, tek resortet e Himarës, po jo te njerëzit e Himarës. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Dhe është kjo që shfrytëzoi Berisha duke zgjedhur aty Fredi Belerin për ta bërë kryetar bashkie. Zgjodhi mërinë e njerëzve, zemërimin ndaj pushtetit lokal edhe atij qendror, por edhe ndaj njerëzve të cilët po bënin plazh edhe po pushonin dhe po arktoheshin dhe po pasuroheshin me pronën e tyre. Duhet ta shikojmë nga të gjitha këndet. Ai e përdori sepse ai mund të përdorë çdo gjë, Sali Berisha, dhe politika përdor çdo gjë në fakt. Sali Berisha gjithashtu. E përdori Fredi Belerin duke shfrytzuar edhe zemërimin, po duke shfrytzuar edhe faktin që duke futur Belerin mund kishte edhe ndihmën e Greqisë. Me një kandidat shqiptar do kishte të pamundur të provokonte, me Fredi Belerin do të provokonte. Dhe Beleri vet u fut me idenë që ndihma e Athinës, ndihma e Athinës dhe e Berishës duke qenë dy fishuar në ndihmën e katror, do ta shpallte fitues. Dhe në një farë mënyre ai ka reaguar gjithkohë si fitues, si i paprekur, i paprekshëm, si i pandëshkushëm, edhe këtë blerjen e votave e ka bërë praktikisht hapur. Do të thonë ai nuk ka pasur frikë, ai ka besuar që do fitonte. Dhe ka fituar. Në fund ai fitoi. Por përpara se të shpallej fitoria, ai është gjendur përballë drejtësisë. Sot më në fund, kohë pas asaj dite, është shpallur fajtor dhe është dënuar me 2 vite burg. Çfarë ndodh më saj? Nuk e di sa vite burg do bëj vërtet Fredi Beleri dhe fati i tij politik, sepse tashmë është fati politik, nuk është fati i një njeriu. U vendos që shkura i tha po Sali Berishës. A i ka pasur të qartë, qofse Berisha donte të provokonte dhe nuk ishte i sigurt deri ku do shkonte, por donte të provokonte zonën, Beleri ka pasur të qartë deri ku do shkonte provokimi. Ky trinom nuk e doli sot. Përfundimisht i provuan të gjitha, por nuk e doli. Sot u vendos që drejtësia shqiptare vendosi që të dënohej me 2 vit. Është një vendim i rëndësishëm për drejtësinë shqiptare. Është një vendim i cili nuk lënd askënd indiferent, pasi ju keni parasysh çfarë ndodhi me një zonjë gjykatëse, Rina Gjoka, i nxorën të kaluarën që portalet greke, media greke dhe sot Top Channel tregojnë nëpërmjet gazetarit të saj korrespondentit në Athinë se policia greke kishte mohuar që kjo të qenë e vërtetë. Po ju dini që të vërtetën nga mashtrimi në kohët e sotme e ndan një fije aq e padukshme sa se ke idenë. Njerëzit që dëgjojnë mashtrimin janë kaq shumë dhe i përsëritet, përsëritet, përsëritet portale dhe ata që janë të vërtetën janë gjithmonë më pak, sepse ai thuhet në pak vende dhe mbasi është thënë mashtrimi e ka bërë dëmin e vet. Dhe parafytyroni çfarë ndodh një gjykatëse kur i vën jetën i vën projektorët sipër. Mbi çdo njeri po vure projektorët, do e gjesh plurë dhe do e gjesh qimet e flokëve të rrëzuara. Unë gjesh dhe trarët, që nuk i shikon kur s'ka dritë. Problemi është që projektorët dhe projektorët e dosjeve, e skenarve të erët, e agenturave, pse të mos e themi, janë të gjitha bashkë, dhe presioneve, vjen kur ti duhet t'japësh një vendim, si ky që ka që pasur për të dhënë. Gjykatësia. Këto janë taktikat të vjetra dhe prandaj njerëzit e një lloj moshe e kanë frikë sepse e dinë çfarë të bën Athina, çfarë të bën Berisha, e dinë mirë. Por me sa duket, po vinë kohë të tjera. Dhe unë kam përshtypje që mbas këtij vendimi, do të vinë vendime të tjera, do të vinë kohë të tjera për politikanë të rinj, për njerëz të rinj drejtësisë, nga ata që kanë një moshë të re, dhe nuk kam frikë nga dosjet e Berishës apo Athinës. Gjithmonë, fqinjet do të kenë interes për të gjetur njerës në Shqipëri që paguhen për të folur, për të bërdëm, për të provokuar. Do të ketë gjithmonë interes. Shërbimet sekrete do të punojnë në gjitha korat. Sa do që ne besojmë që jo, kjo nuk ndodhë, ne talemi, po, ajo ndodhë, ata janë, dhe
paguaj njerëz, sepse askush nuk e bën për patriotizëm më. Dikur, mbase ka pasur në kohën e luftës sotë edhe njerëz që për patriotizëm, për shkënjim, për idealizëm bashkëpunonin me palën tjetër. Tani jo më. Tani është e qartë që e bëjmë për interesa pragmatik, thellësisht pragmatik, paguhen. Dhe të tillë ka shumë. Ka nga ata që dalin në banaqet e mbrëmjes, ka gazetarë të rëndësishëm, ka gazetarë pa rëndësishëm, ka njerëz të cilët kanë autoritet publik në Shqipëri, ose nuk kanë autoritet publik në Shqipëri, por e bëjnë çorap situatën, të cilët kanë marrëdhënie me qendra caktuara të shërbimeve sekrete të interesuar për të pasur një lloj amollie në Shqipëri. Dhe kjo nuk është konspiracion, kjo tashmë është e provuar. Er pas here ju e keni vënë re se si flitet për këto gjëra dhe pastaj pushohet më njëherë. Dalin lista me emra dhe pastaj shtohen ca emra tjetër sa për ta bërë qesharake ose pastaj heshtet. Po kjo është e vërtet. Greqia ka interesa, Turqia ka interesa, Italia ka interesa, janë shtete që kanë interesa. Shqipëria ka interesa, Serbia ka interesa, Kosova ka interesa. Të gjithë kanë interesa, dhe kur ka interesa ka dhe devojë për të pasur sy dhe vesh apo ndikim andej nga ka interesa, kështu që këto janë normale. Njerëzit që kanë interesa në Shqipëri sollën Belerin dhe sponsorizuan që të krijonte provokimin që do e bënte kryetar bashkie. Ja dolën të provokojnë, ja dolën të tensionojnë situatën, ja dolën të vështirësojnë situatën, ja dolën të komplikojnë situatën dhe tani që flasim jemi në një moment që dështuan për ta bërë kryetar, por nuk kanë dështuar për ta krijuar situatën që pretendonin të bënin, po ja dolën për ata, i kanë acaruar marrëdhëniet tona me Greqinë. Sa do të ndikoj kjo në jetën e shqiptarëve në Greqi, në jetën e Athinës, e Shqipërisë zyrtare, Athinës zyrtare në marrëdhëniet mes palëve, nuk e dim. Por për herë të parë ne nuk po flasim me atë frikën që kemi folur dikur unë e para, sa herë që flitej për rritje tensionesh mes palëve, unë e para kam thënë në emisionet tona, kemi kujdes sepse fshesa greke, njerëzit tan jetojnë andej. Jo, njerëzit tan nuk janë lypës andej. Njerëzit tan punojnë andej. Dhe nëse njerëzit tan do të jenë objekt i kthimit, e vërteta është që ka ardhur koha që t'i themi disa gjëra pa pasur frikë për fshesën greke. Ata kanë shtëpi, kanë toka, kanë atë dhe. Dhe kanë mundësi të barabarta me mundësit që kanë atje, pa dyshim, kanë ngriturjet, kanë fëmi, kanë martuar fëmijët e tyre me grek, sepse jeta jonë është e përbashkët dhe ne nuk mund të themi po, nuk na bëhet vonë, neve na bëhet vonë. Por ama, nuk jemi në pozitat që do themi me qënë se na bëhet vonë dhe do vazhdojmë të tërhiqemi. Nuk kemi pse të rishemi dhe çdo provokimi. Por duhet të themi gjërat në sy. Ata që provokuan në këtë rast, si e kanë emrin, dhe ata që e bën provokimin këtë loj, e bën serioze, si e kanë emrin. Njëriu i përdorur është Fredi Beleri, njëriu që e përdori Belerin është Sali Berisha, njëriu tjetër është Ilir Meta, është janë bashkë në këtë loj, dhe aji që përfitoj nga loja është Mitsotakis. Kjo tashmë është e dukshme. Kjo është përsa i përket njërës palë. Pala tjetër është Rama, i cili gjithë gjithkohës është prehur kryeministri Rama që unë nuk kam të drejtë të imponohem drejtësisë. Sot drejtësia shqiptare vendosi 2 vite burg për Fredi Belerin. Kështu që, duke qenë se kryeministri ka thënë nuk jam unë përballë poshtë drejtësia, le të themi që përballë tyre në këtë lloj politike ka qenë drejtësia shqiptare, të cilës i është bërë depresion dhe për të cilën është folur në unison nga politika shqiptare, pjesa tjetër, përveç pjesës që bëri lojën nga Partia Demokratike Zyrtare, po dhe nga Partia Socialiste, shumë zëra, të mbrohet gjukacit, komtarisht, ka thëmë braqe, si kundër foli një tjetër personajë i Partisë Demokratike, La Paredaja Adje, duke kërkuar dhe i mbrojtje për gjukacë, mbrojtje për drejtsin. Mesa duket u detyrua policia greke ta sqaroi që nuk është kështu, çfarë nxori media greke. Sot doli vendimi, drejtësia shqiptare nuk e hëngri për presionin, do thoshte një gazetari kronikës, dhe dënoi Fredi Belerin me 2 vite burg. Ky është vetëm fillimi. Gjithçka që vazhdon më pas është një lojë nervash patysim, është një
marrëdhënie e tensionuar që nuk i bën mirë askujt, por të gjithë duhet ta themi në një gojë, ne nuk mund të dalim i drejtësinë. Ky është vendimi i drejtësisë shqiptare. Çfarë ndodh mes politikës, do ta sqaroj politika. Çfarë thot kur flet drejtësia, është fjala e fundit. Fjala e saj është e fundit. Unë e di, në tilla raste tonet janë nacionaliste, tonet janë në maksimum. Por në tilla raste, kur të gjithë tundin flamujt, ajo që më bën, që më vjen ndërmend, nuk është patriotizmi, nuk janë flamujt. Edhe pse, mos ta mohoj, unë ndje mirë, kur drejtësia shqiptare flet, pa pasur frikë. Pa pasur frikë edhe pa qënë ngjashme me drejtësinë greke. Ju kujtohet, besoj, dokumentarit që kemi bërë në Athinë, kam bërë dikur në Athinë, kur ata edhe përkthys nuk i jepnin shqiptarve. Në Greqi nuk përktheheshin, i linin të flisin shqip, një grua që i përkthen dhe nuk dinte shqip, dhe a fliste që a mendon të vetë, se është e ngjashme bulgarisht, dhe di bulgarisht, aty janë. Tjetër gjë pasaj që në Greqi se dinin fare që s'kishim lidhje me bulgarishtën, ne, po, pun tjetër. Dërsa këtu, drejtësia shqiptare, sot në një vendim, me përkthys, me avokat, me gjithë, nuk mungon të besoj avokati Beleri doli më pas. Foli, nuk ishte në një munges. Por, nuk dua të ambyll duke folë për nacionalizëm, për patriotizëm, për gëzim, për mërzi. Por duke menduar për njerëzit që preken nga vendimet tila, cilat politika duhet i bëj balë, duhet të flasë politika, pa dyshim dhe do flasin në sot e nesër Athina dhe Tirana zyrtare kanë për të folur, kush e di çdo thonë. Por në tila momente, mbas i flet drejtësia, e mira është që ti kërkohet drejtësia, nuk jep llogari politikës e para dhe më rëndësishmja. Dhe e dyta, diçka tjetër rëndësishme është që politika në mund që të mendoj për drejtësin, duhet të mendoj për njerëzit, për ata që në kudhës po kërkojnë një makinë për të zbrit në qeparo, ose për kërkojnë një rrugë më të hajrit. Kullësin për mënda, se ka plota ndej probleme. Ose për gratë dhe burat shqiptarë që kanë një jetë në Greqi dhe nuk kanë dokumente. Ose për fëmijët shqiptarë që kanë një jetë në Greqi dhe nuk flasin dot shqip. Ose për vajzat shqiptare dhe djemë shqiptarë të martuar me greke që pa dyshim do e kenë një tem debati më shumë. Politika është për të zbutur marrëdhëniet me njerëzve, për të rregulluar marrëdhëniet me shqinjve, jo për të ndezur zjarret. Kështu që unë mendoj që politika, ndërsa do ngrej tonet sot e nesër, e mira është mendoj edhe për këta njerëz vulnerabël, këndej e andej kufirit. Në kjo është e rëndësishme. Regjistro në Dritare Televizion dhe në kanalin tjetër Udina Xhunga, në bashko, sa më shumë të flasim, aq më mirë na bën. Faleminderit.